Vim të mbledhjes së javës së kaluar, ne filluam dëgjesën për raportimin e institucioneve që kanë lidhje me çështjet e luftës ndaj korrupsionit. Unë dua të falenderoj përfaqësuesit të cilët morën pyetjet e bëra nga antarët e këtij Këshilli Kombëtar dhe rikthehen këtu për të na raportuar përgjigjet. Duke mirë kuptuar dëshirën e kolegëve për të pasur debat për shumë çështje, unë mendoj që t'i japim një kohë prezantimit dhe duke qenë se sot agjenda parlamentare është shumë e ngarkuar, nëse ka nevojë për debatet, përpiqemi që t'i racionalizojmë. Përpara se të filloj, unë për çështjet e agjendës do të filloj ministri Manja i pari dhe më pas dy përfaqësuesit e prokurorisë përgjithshme dhe prokurorisë së posaçme antikorrupsion. Unë dua që të falenderoj njëkohësisht përfaqësuesit e Parlamentit Evropian që ishin këtu në Shqipëri dhe që kanë hartuar një rezolutë që në fakt besoj që do jetë objekt pune i këtij këshilli, por njëkohësisht dhe të thresim në raportim ministren e jashtme dhe strukturat të tjera për të pasur një debat më të zgjeruar. Paraqitja e fakteve, e pamjeve, duke filluar që nga zgjedhje, duke vazhduar me reformën në drejtësi, luftën ndaj korrupsionit dhe shumë element tjerë, japin një pamje të Shqipërisë që në fakt askush nuk gëzohet kur e lexon në sigurisht që nuk kënaqet kur i shikon. Do t'i kërkoj zotit Kraj që ta ngrem pak zërin, edhe kolegëve që t'i dëgjojmë. Unë e di që ne gjithë këtu në parlament duam që t'na thotë zoti Kraja konkretisht, për shembull, kur do arrestohet X ministër nga ana ime, zoti Balla nga ana vet. Po besoj që edhe këto për punën e këshillit. Jo, e kam fjalë që ndoshta informacioni i përgjithshëm nuk është lajm politik, po ta dëgjojmë për